Çfarë tha konkretisht është presidenti i NATO? Ish zyrtar i lartë i lidhjes demokratike të Kosovës, Recep Xherxhi, i cili ka qenë i ftuar në emisionin TVT Tefidani, ka thënë se ish presidenti i ndjer i Kosovës, Ibrahim Rugova, ka mbështetur luftën e ushtrisë shtirimtare të Kosovës. Xherxhi ka thënë se Rugova madje ka qenë në dieni për aksionet e ndryshme të UÇK-s ndaj forcave serbe që nga fillimi. A, profesore, përmendët që presidenti edhe ju keni qenë të informuar për pjesën e këtyre aksioneve. Qysh për aksioneve të para kur i mba, si thatë i mba nga Murat Ejeti, Etem Ajeti, po flasëm... Mehmet Visoka. Edhe Mehmet Visoka. Thatë që presidenti, në atëho presidenti Rugova është e në parë, se të në zyrtari lartë, në dëgës presidenti ka qenë informuar dhe presidenti ka dhonë për kraje këtyre aksioneve, ka dhonë që këto aksione dhe me vazhdu. Masane, që ka ndodhi? Që është ndodhi puna, pa ka shumë se kryuni për shtypje një distancimit? Nga këto grupe, nga aksionet e para, në nëmën prej aksionet kërë ndodhi ish rektorit ose rektorit e masave të dënëshme të Universitetit Prishtinës. Problemi është që u kryu një përqamja në mes të LDK-s dhe qeverisë në exil, dhe qeveria kështë një farë bashkëpunimi relativisht të ngusht me pjestarët e LPK-s andej, edhe komunikatët e para që u lëshuan nga ana e LPK-s, po them këtë rast në emën të UÇK-s, ishin komunikata që kryon një azë madhë për qamës. Nështë situata, nështë edhe pjesë e LDK-s në Prishtinë nuk është gjithë në mënyrën më të mirë, për shkak se të mëzdashtë me kryu alibi Sërbisë që të rrisë dhunën në Kosovë dhe të marë aksionet të tila me përmasa tragike, janë deklarue shpesh herë që aksionet e tila po i bojnë sërbet vetë në mënyrë që të alion shqiptarve kise nërmjet veti, në mënyrë që të arshytojnë dhunën në bishë shqiptarët. Edhe këto mande janë keq interpretu, dhe më thona e ka qenë një deklarimi qëllimshme, një politike qëllimshme e tilë, jo me qëllim të etiketimit të tyre, por situata ka imponu diçka tilë, ato nuk janë kuptu drejtë. Edhe nuk janë kuptuar në të dy andra, nga ona e LPK-s, po sa qërisht, tash po quaj UÇK, dhe mandej është kriju një farhendeku i qëli ka kriju më spajtime, ka kriju kishkuptime. Dhe në të kriju ndekë, po dhe më thonë që ashtë, dhe më thonë ju, kini qenë dëshmitari, kini lavrëtu vetë, prej sunëve të para, dhe të sunëve të zahirë pajzivit, presidenti Rugova ka qenë një orë dhe ka dhonë për kraje. Pa. Ka dhonë për kraje. Ka dhonë për kraje. Nuk ka qenë kundër me fjallë tjera. Xherxhi ka thënë se LDK-ja asnjëherë nuk ka menduar se liria fitohet pa luftë. Mi thotë që LDK-ja nuk i ka mendu shtirimin e Kosovës vetëm në anë pasore, po dhe me luftë. Qa keni bëhë konkretisht? Se dëmonë tash dëmonë tentohet ose tentohet, po ka se ndrimi që keni qenë kundër pjesa partit e dalë nga lufta, ju gjithuin edhe LDK-ja nëse kohës si dezertor, si njërë që kanë sabotu luftën, kemi pas komunikata, kemi pas deklarata, ku është kërkurë... Patë drejt, ato janë bërë patë drejt, për shkak se... Që ju mundi me argumentu që ka qene kundër ta? Ka qene kundër ta, po faktët dëshmojnë, për shambull, janë bërë shumë aktivitete, shumë ndërmarët të cilat i kanë vu bazat e themelimit shtetit Kosovës, të njëspej referendumit për pavarësi zgjedhjet që janë majtë në vitin 92, qeveria në exil, që ka funksionuar me disa ministri publikisht jashtë, me disa ministri legalisht mrena, më thënë gjitha ato kanë qenë në funksion, më thënë derit e organizimet e formave të ndryshme për mbrojtjeve, të mbrojtje organizimet e policisë e tjera, të cilat në ndërkohëma dhe i kanë pas fatin e keq, përshka këtë zhvillimit pak ma, përshka këtë aktivitetit për një kohë pak ma gjatë dhe nëmërit madhë, më thënë janë burgos disa pjestarë. Po, LDK-ja dhe me thane ka ditë këtë punë, po ka qenë plëtsisht e vetëdishme që Kosovës i duhet afirmim ndërkomtar gjithësëse, para se të zhvilloj qëfar do aktiviteti tjetër të formave ushtarake për shlirim. Me përjashtim të ndërmarje së masave për mbrojtjen e pragut shtëpisë që theshëm atëherën, në rast rreziqeve të veçanta të cilat mund të paraqiten në vendet caktuara. Një situatë e tillë ka qenë për shembull në fshatin Pollat, diku në qofse nuk gaboj, me 10 shtator të vitit 1990, ata njerëzit që janë vrarë, ty ata dy djentëri, ata kanë qenë pjesë të këtyre organizimeve për kujdestarit natës. Ndër të tjera, profesori ka thënë se presidenti Rugova ka qenë i informuar për grupin e Drenicës. Prezidenti Rugova ka taku ata edhe në Shqipëri, ka qenë informuar edhe këtu,
kryetari i degës dhe DK-s në Skënderaj, Idris Zërej, si ndjerë, dhe me thënë, regullisht ka informu prezidentin Rugova, kam qenë edhe unë në gjari, dhe me thënë, në rjetë të procesit, edhe në përmes Fadil Geci që ka qenë, njeni pej vlazënve Geci që ka qenë, po që ka qenë në kryetari i degës dhe DK-s, dhe me thënë, kemi qenë në rjetë për zhvillimet që pëndodhin në Drenis, për afërsisht edhe për zhvillimet e mundshme që mund pasojnë. Por, si vendosi Gjergji të shkonte në prekaz dhe si e gjeti gjendjen atje? Po, situata ishte që është paraqitej, dhe me thanë, ishte shumë alarmante. Edhe masa ti reorganizimit që bëndë kryesisë LDK-së, unë nga një kisha pozitë për organizimin e degve të LDK-së në diasporë, me thanë, u ngarkova me organizimet mrenshme, të LDK-s edhe të formave tjera të organizimit, bashkë me Basri Mosmonatin edhe vendosëm me shkuar deri në Bushtri, me pas që është puna me refugjata. Por gjithsi, unë gjithherë me ndojshat që të nisemi edhe i kamolit e qëqavicës, të shojmë dhe i ku mund të arrimë dhe të shojmë si po zhvillohet situatë atje, edhe Enver Maloku në informova, thash Enver, thash të dje, thash që në qofë se mund të arrimë dhe të ofrojmë deri në prekaz me pas e shka pëndodhë. Kemi shkuar në Vushtëri, kemi qëdu me kryesinë e degës dhe DK-s, mas i kemi marrë informatat, kemi qëdu qka, ka ndalë me na përqiel për i zyres aty, edhe një aktivist, një inxinjeri i Vushtëris, që është i njoftu në grevën e minatorve i Boshjanuzin, e pyta ka është rruga me shkuar për prekaz, më orientoj aty, edhe unë Basriu, edhe një shofer, një Lurzim Akulli, jemi një snalt, më thënë rrugët kanë qenë zbraz, ta fshatrave ka hem shkuat, ata këshin largu familje, këshin largu fmit, të flasim për datën 6 mars. 6 mars, me njëmë 6 mars këni arritë në shkuat. Me 6 mars në kemi shkuat në prekazin e Sipër, ma tjetë e Zabeli, edhe unë kam qenë pej Prishtinës, unë e Basrimës Mërati. Edhe Basrimës Mërati. Arritët me shku deri ku? Arritët me shku deri në prekaz të Sipërm, atje ku është shkolla ata që e njohen atë pjesë e din, dhe me thonë prej ku relativisht mirë shihej pjesa e prekazit edhe luftimet që, dhe me thonë luftimet, sulmet që bashin mbi lazën e jasharve edhe një pjesë lazës gjitur me te. Dhe me thonë një ishin detonimet të mëdha, granatimet të mëdha, pe armëve të randa, edhe shpi që digjeshin. Aty kem takue 10 njerëz në pjesën e Sipër me atje të Zabeli, njerëz që kishin dalë vetëm me po që ka pëndodhë. Më thanë prej ty në ka pasë një 3-4 vetë që kanë pasë në i pushka. Kur thani kemi taku njerëz, arriti me taku njerëz, në konë një pyjtje konkrete, a ju ka ra me po me zosh marës në didin kur kanë vazhdu alo luftimet, a ju ka ra me po ndikon nga komandantët e sotit që tjërën, si mis edhe bashkëtuftar edhe shok të ngusht atë e mjashon. Ja, ja, ja. Këni qenë ju dhe Basri Mosmorati. Ja, ja, s'ka pasë. Së sot është një pjesë të tyne, si domos në këtë përvjetorin, 21 vjetorin, po më deklarata, po më njerës, caktum si dilsh një, jem kanë aty, jem kanë këtu, jem kanë këtu. Juve, kërë një shkri zash masë me Basri Mosmorati. Nuk kem po njerës të tjilë. A ju ka ra me po dikon nga komandantët e sot, si kërës që figurat nuk harron, momentin e parë kërë shre dikon të luftu, ose të ju gjinë dim, dikuj tjetër që është i rëthum, nuk, domon, moment të kërë atë cilë nësme arukur, a ju ka ra me po dikon nga këta komandantët? Jo, asni, nuk ka po, nuk i ka qitë rruga, ndaj me gjas, ose pjesë të fshatrave për rrëth... Me ironi, profesor. Pak me ironi, po. Pjesë të fshatrave për rrëth prekazit edhe për rrëth Skënderajt ka qenë të blokume. Ka qenë drenisa mire blokume, dhe me thanë edhe ardhja ndihmë ka qenë eronë. Por në mesin e këtyne njëzve të cilët i kemë parë në prekazin e Sipërm nuk ka pas. Ka pas, të thash, ka pas, krejt 3-4 vetë kanë qenë me nga një pushk të vjetër, M48, kushe kam baru e ushtrinë e dinë. Po sëmëse nga komandantat, i të mirë, profesor. Absolutisht. Nështë ta dikush me këtë pushka, si ndikush nga komandantat të sotë, si dhe kjo e që shumë dhe të shumë. Një e këm pa me uniform, e këm pyët, qka jeti, qka përfaqëson këtu, une, personalisht. A ka po sëmëlim? Tha, une, nuk këm kujtojtë, po uniformën po. Edhe e më ka thanu, une jam i UÇK-s. Ta shqo se ti ke përgjithsi për këta njerëz, mos i letu bakështu se mundet një granat prej atje, se në via erore ishte shumë afer, mundet me t'i qu 50 vetë, kështë të largoj njerëzit mas lisave, mas më shifi, mas lisave, mas therrave, ka ishen aty në mënyrë që të vitohet mundësia e sulmit masiv mita. Profesor, prapin të stajti, këj personi në uniform të cikës, mos ka qenë dikush nga komandantët dhe sulmit? Jo, sigur që ka qenë, a i ka qenë një halëgji bashkë me ata tjertë besojnë. Me zonë shumë, sa arritit me kanë në prekaz? Po,
Po me 6 mars kemi shku në nërë të vona, ma zite për shkak se u dëshmi i bodë përgaditje, unë alëm ka vështëria një herë, e mandej ka qenë rruga shumë e fështirë me shku, ka qenë shumë baltë edhe ka qenë një pjesë për pjegjës, atje në halë kam me shku, vetura nuk ka shku aty një pjesë të rrugës, ne ka ndimu dikush me një traktor që kthejë, masi kishë largu familjen prej aty. Në thonë kemi mbri krejt pak para terit, kështu që orët e para të terit ne kemi kaluar për kaz, ku shiheshin djegje, dhe me thonë a ishte situata e trishtueshme, shije i pej edhe sulmet goditje të randa, ushtimat mas goditjeve edhe flokë që u qeshin me djegjen e shpijave, dhe me thonë ishte një situata trishtuse. Gjergji tha se ka qenë e vështirë për të gjetur arkivole për të vrarët në prekaz. Kam nisë me kontaktu me gjitha xhamiat e Prishtinës, të Podujeves, të Lipjanit, Çtimjes, të rrethinës Prishtinës, të cilat kishin nga një numër të konsiderueshëm arkivolesh që ju kishin mbet në rastet e këthimit të shtamve të vram nga ushtria, edhe ata janë varosi mas traditës pa arkivole, një pjesë e tyne. Edhe në për se cilën për këtyne gjamiave... Do të zërë puna me kërku ato arkivole të djemve tri, si ka marrë këthym të vdekon... Si simbolik, kjo është e të mërshme, po kësu ka ndonë. Si simbolik, është e raport si për mene. Më kërku ato arkivole për më varos fëmija gratë që e mvra në kullën jashore. Po, pikrishtë. Pikrishtë, kjo është e të mërshme, simbolika është e të mërshme, po kjo është e ideja. Dhe me thonë edhe në ndërkohë të bisedu me diken aty në zyrët e LDK-s, e diskutu mundësin që nështë ta ka mundësi edhe diçka ndër një numër i tyrën e të silën nga ona e Gjakovës. Në Prishtinë edhe në rrethinën e qytetëve këtu, në qytetet për rrëth Prishtinë, si lati përmenda, dikun kemë siguru një 36 arkivole. 36 arkivole. Informatat që rrëthshin, flisin për një numër të vrarve mbi 50. Edhe unë e komarë zyrën e LDK-s në Gjakovë, në telefon, është lajmërua që fshehu, ka qenë kryetari LDK-s, kryetari Degës atje, edhe e kam kërkue një 20-30 arkivole tjera që të qëllojnë aty. Se 32 arritit në sigur? Pa, 36, nduke 36, 5 tash mund të mësë jemi sigur të bashkë në numër. Edhe aqif shehu, më ka thonë ta në qofë se mundet më siguru rruga për Skënderaj, për prekaz, ta unë i siguraj gjitha tha më sulodhë për transport të arkivoleve, se unë i tregova që një pjesë është siguru nga kjo onë, ta se unë i siguraj gjitha. Sa kemi qenë të bisedue në një zyret vogël aty të LDK-s, kam qenë unë e Basri Mosmorati, ka qenë Kol Staka, Tahir Aligji, ku ka ratë telefoni, edhe është paracitë sërbesht një emër, është prezentu si komandiri policisë, komandanti policisë në Skënderaj, komandanti policisë sërbe. Edhe unë e ja komandon telefonin Basri, ta është shkanë sërbishtja pak ma mirë, se ka pas përvoja kështu edhe. Edhe aj prej nesh ka lypë që të bëjmë presionin e nevojshëm bi aktivistët politik të Skënderajt edhe në këshkidin për të mbrojtje drejtave të njeriut sepse për rezistojnë për varrimin e kufomave. Neve ajo në erdi kete papritën, dhe me thonë, sikur bombë. Kemë thonë, kemë nevojnë më konsultuë njëherë me njështu me kryesinë e LDK-s edhe mund të ndëgjohemi pas pak kohë. Ne gjatë asaj kohë, dhe me thonë një 20 minuta, 30 me thonë, vendosëm që po na do të përpiqemi të bojmë vës ne kemë të nevojshme marë në vend gjarës, mi po për masat e krimit, sepse po thutë atje situasht ashtë alarmante, njëzit nuk mundet kërkush me dalë në rrugë, ka snajper në për gjitha banesat e narta në për Skëndërej, etjera, me thonë, nga Prishtina na nuk mund të bojmë gjarë. Tha, në regull, tha, po kjo nuk është kompetencija imi, a tha, duhet pësë manalt, duhet marë leje manalt. E lam prapë mund të gjuhë dhe njëherë pak ma vonë. Edhe herën tjetër, tha, në regull, tha, mund i marë, tha, në jepë një numrat e veturave edhe sove të vine. Tha, më jo, na kem një kërkes plëcuse, e kem një kërkes që kufoma ti varrosi me arkivole, edhe arkivole ti kem Gjakov, duhet më në adhon lejen përbartin e arkivoleve, lejen për transportyne me antë një kamioni prej Gjakovës për në Skënderaj. Prap ka pasu e njëta muzike, njëta kongë që nuk është në kompetencën time, duhet të flasë me për rëtemi më naltë. Presioni është që mu varrosë këta maherë? Pa, presioni, a dy prezentorat atë reja, si pas gjitha gjasëve, presioni ka qenë kësë. Teri tash kemi pasë, dhe nisa ju kini rëfy,
ka pas histori të ndryshme. Sipas gjitha gjasave, presioni ka qenë që kufomat të varrosen një orë përpara, sa më pak të dalin në publik edhe mrena edhe jashtë për masat e krimit edhe masakrat, llojet e masakrave që ishin bërë më të mërshmeve. Përveç mysafirit të ftuar në TPT, nuk mungon as satira me bisedat e politikanëve. Që ti qënë murizat? Përveç përvo Hashim. Hashim? Po. H-A-S-H-I-M. Hashim, bravo. E falem nërsh. Përveç përndo këtë jëmë të shku mirë. Po. Përmbendi tri institucionet të cilat shërbejnë për punësimin e baldiskave, kushereve, po, dashnoreve, po, babalakave, po, dhonurve, po, përvesh, edhe. Dhe pastaj në fund të aktivistëve politik. Të aktivistëve. Tash me të kallëzhu drejt, me thanë aktivistë me noj mirit, do me thanë një rarki u dhe që në qeveri, në falë në qeveri, ofë në parti. Parti. Kështë që me pas mundëshimi arrit një pas të livdushem. Po. Se me dërtet jenë dë gjana. Hajde, kryministër, hajde, ma shpetë se kom edhe ashtimin të pritaj. Po, besoj, mishti, me thane, një që qënë ma kredivit. Hajde, kryministëm prej institucionit, prej tri institucione. Dumani ki pas me 15 shkronja, institucioni parë. Me 15 shkronja, së që dhe? Po, më nëshme shku me iniciale, për sigurisht me iniciale ka bau turi. Institucioni për punësimin. Për punësimin e... Tri institucione, për meni, tri. Po, tash me thonë t'i lakë, është t'a kravave që i thojnë... Po? Posta. Për të kë? Po. Asë është të falimentu posta, kryministra? Jo, përveshë, po që ndronë fëqishëm. Pa njerë që po është të falimentu e tash doni me shqitë në privatizime, me botës, është respeblinë, kërkushe... Qësh fëkala në apolodhësh? Jo, mirë, po tash, onesë, tjedin, për të kë? Po, apo del. A ndrojnë asë i pjitje, kredam, kisja me ndru? Përvesh, po, isha la që në ka një. Në rrë pyetjen. Në rrë se besoj është ma mirë edhe për publikun edhe për krejt, me në rrë dhe me bo pyetje tjera, besoj. Besoj është dalë ma mirë, besëm. Kosova shërben për? U pasunu. Pasuru. Me u pasuru, bravo, kryministër.